إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه إلى يوم الدين ثم أما بعد تداشرت مي فلزر جمت لي برايوش دو تنزيرني مسم أذني برفتم مضشتور cilin e tregon Allahu Dhul Gjelal me Jusufin a.s. E këtu nxjerr në pa bukurit e ngjarjeve më madhështore që i përshkruan Allahu që ju ndodhen njerëzve më dashur ti. Jusufi a.s. i cili një fëmëri e pa të lumtur pranë babës ti, po për shkak arogancës së vëllezërve të tij dhe mendjemadhësive dhe djallëzive dhe ligësive të vëllezërve të tij, padrejtësisht u gjujtë në bunar, kaloi një kohë shumë të rrezikshme për jetën e tij dhe sikur mos ishte rahmeti dhe urtësia e Allahut, ai do të përfundonte aty e nxorën e shitën skllavë në Egjipt. Jetoj në palat të ministrit, e kaloj për i petit e jasë zakonshme, hyri në burg, disa thanë se ka nejtë 12 vjetë, disa thanë ka nejtë 22 vjetë, edhe doli faqe bardhë e ngriti zuti e boni minister, e boni pash, që të populli, edhe pikrisht ata para 30 vjetë që kishin pasynu me mytë e me shkatru, ishim pas bomi ftyoq për buk, edhe po njën se një minister të mreti Firaunit atje, po jep ke njerëzve mil. E kush jënë këta, pikrisht vloznit e Jusufit, ata kishim pas harru, po Jusufin nuk harru. Se aj që e mësën Jusufin, aj s'harran kora, ishtë Allahu Gjellë Gjellalu. Edhe zhvilluhet një bised shumë interesant, mes Jusufit dhe vlaznit të vet, e vlaznit e vet nuk e din që kjo është Jusufi. Këta menojnë që kjo është ministri. Kjo është ministri, edhe njerëzit që ashtu kur folin me ministrin e me kryeministrin, ka gjaj zgjedhin fjollët, a se din që vloj vet. Edhe vlazni Jusufi të ashtohet pytje, pse si ka kalzu vlaznive të vet që është Jusufi. Se ka dosht me realizu premtimin e Allahot, se kure ka po onër atje, ka thonë, o babi posh onër, dilën edhe honën të mëronë sejzë dhe dëmët yje. E halos ordë momenti, mu realizu se kjo është pejgamberi Allahot, e pa lejnë Allahot, pejgamber të Allahot, asë një fjallë nuk e qesin. Edhe tash, e ka posh Jusufi një vlohë, vogël, ma vogël, Bunjamin. E shumë përmalu vlohë, për vlohë. E qysh me nalë, është dosh me lujt një trik, Jusufi, për me nalë vlohë. E është dosh me halon një lëjkurthe në kuptimin pozitiv, për e thamë që ata me e marë edhe me e nalë vlohën e tyre. A këta vlaznin e kishin pas marë në best Allahu se mos më ju ndodhë diçka me Bunjamini, si kur ju ka ndodhë me Jusufin. Por buka, fukar Allahu, Jakubi ja u jepë në bezdë, dhe të veqëre, besa Allahit më makë thuj gjallë djallin. Edhe vlazën të dashur, Jusufi a.s. thët, ati që është gjindë, që kësa një humbur, a i thët, du të menaj të na, e ju shkonit e baba juj. Ta është një unë i pja tyne, quhët, edhe thët, edhe kë është se i vloj vetë, si a i vloj vetë, a i vloj vetë kë, thët se dhaj ka vjedhë. Subhanallah, shumë e rona. Tash këpishe këta,
që në mundu me mytë. Edhe peshe që halo aja armicia po vazhdan. A si aj që ka vjedha, të shky po thot, kë ka mujtë me më fukë bre zotë ju marruf, që shë nuk po ju vje marre, po që unë jam Jusufi, po ju se halo urë një allojtë së ordhë. Ko ku, djetarë thunë, im nxjerë tri përfitime, para, të regon moralin e ngritun pejgamberit. Ti vlo, ti të me posë moralin e lartë, edhe ajnë se të shonë, atë akuzanë, atë nënqëmanë, atë linqënë, mos gabo me lëshu që të popullit e na zhogun të pushtë, edhe mu bo me hinë thesë ma ato, se ti i besimtari Zotit, e besimtari Allahut nuk hinë thesë ma ato i cilis është në rrugë të Zotit. Ajnë të shonë, ti nuk u zonë me shonë. Aj let flet, ti nuk u dzon me full. Aj let linçane, let rane. Ti nuk u dzon se ti e besimtari Allahot. Morali pe i gamberit Allahot, qëre Jusufi. Qka tha? E tha një fjallë shumë interesant. Fjallën e ti Allahot e ka përmenë Kur'an. Tha, ju po thoni se aj edhe ky kanë vjedh. Vesh tha, me të vërtejt tha, ka këtë njerë zolum qarë. Ata tash me thonë, e pse na jena zullumqarë, mi thonë Jusufi, po në jam Jusufi, s'ka mujtë se operacioni cilin e kanë pregadit pe Allahut, kishte me deshtu, fa, po fëllni për njëri që so këtu. Qërëte, jeni të full për njëri që so këtu. E njëri që so këtu, me full për të keq, gjithmon në kontekstin e drejtsis, fitën ai cili nuk është atë. Pse i ka arsyet e veta. Edhe njerëz të drejtë e tolerojnë mungesën e tij, madje edhe arsyetojnë nëse akuzohet padrejtisht. Edhe e dyta, po doin më thonë Jusufi alayhiselam, ju pe akuzoni vllahun e juaj, nëse ky është hajn, atëherë edhe ju jeni hajna. Së vllahë keni. Që thonë të na populli, mos mëno se tu e akuzu tjetrin, po ngritesh ti. Po jetë u fundosë edhe ti. E dyta, u tregu menquria e Jusufit. I cili nuk leja Jusufi a.s. me këthy me të njëtën monedhë. Po ja u këthej mjeshtrisht edhe e morën vesh e ullën kukën. Edhe treta, e mbrojti planin e Zotit. I cili ishte mu realizu, aje që u realizu më vonë ardhja e Jakubit me këtë familjen e Benu Israelve të Jusufi a.s. në palatin mbretënorë. Shikoni vlazën të dashër, qëllimi i këtë kësoj është se muslimanit nuk i takon me thonë me mjaftu veç une kam besim. Por muslimanit i takon me posë dhe zgjuarësi, sepse islamin Allahu e mbrun. Ma dje shumë interesant e lexova një fjali Tuhin Xhami, një prej djetarve ma tha që më shkrujti, djetarë shqiptarë, me renomin bëtërore është, kërë e kanë pyt një për historianëve. Matë njërë, i cili kanë dru jetë, thëtë fjalin e fundit, thëtë qka ke morë mësim nga historia e islamit, thëtë ma shumë islami, që e farë fjali e ka thonë, ma shumë islami, pra feja islami, e ka përhop vetën, se sa muslimantë e kanë përhop islamin. E kjo shumë e vërtetë. Ma shumë islami vetvetiu është përhap se sa të tjerët kanë lakmu në islam për shak veprave tona. Krejt pjesa qëndrore këtyne që pranojnë fejnë islami janë si rezultat që kanë ledzu. Jo si rezultat që kanë lakmu në sielin tonë. Për përkundraze, ta që kemi edhe një dukuri tjetër, një pjesë e disa vlëzërve dhe motrave tona, cilët dhe cilat e kanë pranu islamin, për shkoqet të ndryshme, i ka sprovu Zotë, ka për tyne që kanë lënë islamin për shkak sjelljeve të këqija të muslimanve. A e dini edhe këto? Që po ballafaqohet është një realitet i hidhur, edhe shumë i rëndë. Për shkak sjelljeve tona. Kur thamë tona, e kam qëllimin e bashkësisë, e kam qëllimin e xhamatit, e kam për qëllim, domethënë, të një tansie, të mirë të këqij na që jemi. A ka arsye, s'ka arsye, ato i takojnë Allahut, s'na takojnë neve. Por na do të me lyp hisën tonë, a jemi na ata cilët na lakmojnë, apo runa zot jemi ata cilët i detyrojmë të tjertë me hek dorë
pe parimeve të besimit. Vallaj vllazni do të më pos përgjithësi se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka bërë këtë përgjithësi. Edhe ka jetuar me këtë breng. Edhe shpesh madje edhe Zoti e ka çortu Muhammedin alaihi wasallam se shumë zor për jep vetëm e vetëm mos po shpeton diçka prej shpallës të Allahut e nuk po arrin Muhammedin alaihi wasallam ja përçu e mja u kumtu, e mja u përcil poplit. Sa që ka thonë Allahun me Kur'an, o la tu harrik bihi lisanek e li ta gjele bihi, inë gjem'a hua Kur'ane, ka ardhë me ajet, ka thonë Allahu, ti mëse leves shpesh gjuhën, mëse thonë, se pejgamberi a.s. fillim shpallis, i ka citu shpejt ajetet, pe i frike se mos po harran diçka, e pe dënën Allahu, Allahu ka qërtu ka dal, ka thonë, na e ruina, edhe na ta mësojna, ty të qëndrojna mropa, ty më sugut, edhe për këtë arsujo vlazni, edhe na, ta kemi këtë gajle, veç ta kemi këtë gajle, nëse kemi këtë gajle, Zotë nuk në le me gabu, e na ullëzan, e na drejtan, e na letësan, e lusë Allahum gjele gjelali unë, këtë ven, këtë me gjilis, zbashku me ju, edhe ju që po ndëgjoni me vëmendje, edhe këta që po vinë e po në nderojnë me gjlisin e gjamis, po në zbukurojnë, gjumon, po në begatojnë, gjithë kanë hise, këto duo që po banë, vallaj ladhim, ora bil kabel kerim, pasha zotin e qabës, që tu hypë shkollëve, për pjetë, qem, shkrun, një vla, me emën, me mbi emën, thëtë vallohim më lafat mirë, pasha allohim për spitalit po të shkruj, thëtë, mas 16 vjetë, zotin ka gëzu me dy binoqe, me dy binoqe, vallohi dhe duhet e gjëmatit tëne, duhet e juja në gjami, ju mbo se bep, thët e Allahum ka gëzu, po i kam inkubator, se është lindje para kohë, e lutë në Allahum, thët në gëzën, se thët me veshën këra, jemi ka spitali, apo pështuj në ju, ja rabbi Allah e gëzuft, ja rabbi, një duhet mirë që ne ke pranu, bëne hi se ja rabbel alemin, atë me gëzu, inë ke ente u ali u dhalik, u al kader ali, prandaj në gjamin ton, në gjemotin ton, në aktivitetet tona, Zotin popon mrekulli, Zotin e falenderaj, Allahu ne kanë dëshmitar, Allahu flet me vejpra, se Allahu njëherë ka full me Kur'an, edhe mo derin kiamet nuk ju flet njerëzve përvec se me vejpra flet Allahu këty në vejpra që dëshmojnë para gjithve edhe para dashamirve të mi edhe para dashakqive të mi edhe para gjith atyne cilet kanë plane që ofshin të mira apo o gurzeza jenë reale vejprat faktike flasin vet njerëz jenë ludh për deklaratave prandaj e janë dë gjithë së bashku, si kur imam Ahmedi, na qatë rrugë jemi, rrugës imam Ebu Hanifës, rrugës imam Ahmedit, rrugës imam Shafiut, imam Malikut, e djetarëve tonë të mëdhej, cilët jenë balavacu me vështërsi, e jenë sëpërvu, për nuk ju ndërzu, se Zotin shumë e kanë dëshiru, takimin me Zotin shumë e kanë dëshiru, takimin me Allahum, ta dëshirujmë, Zotin qdo pëngjesë do të na e letësan. Po që ka shumë rëndësi, kur ka ndolë në selamet, edhe ju ka dhonë mundësia në këtë botë, me ju hakëmorë, po me ju hakëmerë atyne zulumqarëve, të pabezve, shpifësve, fabrikuzve, linquzve. Që kanë thonë? E këtë gjithë e kanë thonë me një fjali. Që kanë thonë? Ka thonë, kur nuk do të ja dëshireja askujt të hynë gjehennem për shkak që më ka bo pa drejtësi mu. Fali koftë për Zotin e madhë. Kush e bën këto? E bën ajë cilë e ko për Allah. Ajë që e ko për Allah. Ajë që e ko për Allah, si kur një ditë që isha në proces të pajtimit, një rast, pa drejtësisht që e ka vro. Tash me këtu kamerat siguris, është e mbulu me kejtë teritori Kosovës. Kejtë për në kira një kamerë matë mollë, është kamera Zotit. Qasoj du të mjututë? Kamerës të Allahut. Gjelle gjelali hu, edhe pesha në kamirë sigurisë, që në edha në organët e rendit me po, unë si pajtus, hynë gjallë del gjenazë, e vlovi vetë po pytë, thëtë, më në fatëmerë, kalë dzëmë ti mu, pse une me falë gjokun e vlovë temë, pse? Pse me ja falë? Pasha Allahun e madhë, pasha Allahun që kena me dolë para ti, veç për Zotin njerës të falin.
edhe veç për Allahun falet, për asgjë tjetër. S'ko çmim në but që e pagum faljen, procesin, munimin, angazhimin. Prandaj piktimi mberi për ju qej selam. Këjtë ata që më kanë linqu. Ja hujgja merë pare, ja me pare, ko, ja për pare, ja vim pare. Wallahi l'adhim, në hakëm kanë hi. O billahi l'adhim, në hakëm kanë hi. O tallahi l'adhim, në hakëm kanë hi. Mirë pas ka gajle, letë flasin, zotin e kina. Ja rabbe, so menuj njerëzit, isha Allah, Allah, me jep edhe milion shkën, ja rabbe. Pëse nali për veti. Krejt kanë me fitu njerëz, me amën të zotë të dulgjelaj, se kena mision me amën të Allahot. Po qka është më rëndësi? Unë po du me nëzirë në pa, qka e shtyri Jusufin me afol vlaznive dhe vetë? Qka e shtyri këtë vlam, ama po këtë pytje, pse me afol këti? Se e shif këtu dorasin, tu hi, tu javro vlam në tu doj, me dur në gjepa. Po po, thuti që e ka myt një pull, po dhe pullën edhe pulla ko shpirt, bre. Qka e shtyn këtë njeri me morë këtë vendim për hirtë Allahot me shtri dorën për hatër të Zotit. Hatëri Allahot është shumë i madhë, vlazni. Ka thonë pejgamberi alayhis salam, me qëtë hadithë dhe përfundoj, ko njeri që kur bëmbejë në Allahon, Allahu e ndronë kaderin e ti. E ndronë kaderin e ti, vallahi, e billahi, talahi, besim të hari me bëmbejë. Si kur një rast e pata që të erdhë në gjami, ta që muharrimin e kam dëshmitar. I njeri që me po në sy, nuk të mush në sy që a i ka 2 dinar në gjep. Po në ashtë ta thash vetëm e vetë është melek i Allahot. E melek të Allahot vinë si njerës fukara. Për më nasë për vunive. Nuk dihet. I qënë zëti. A ti kovë shumë falë. Me një gjusë fjalije, e je provimin para Zotit, pastaj para poplit, por unë zot, më kone gabume, e hu para Zotit, pastaj hu edhe para poplit. E bënë njët për Zotin, Zotit komet një mu. Në qëllat Zotit dhe gjela komet në alecu, e kur të realizuhet që i plan që është njës mu bo, unë e prapë kom ju kalzu. Pa po kom ju kalzu, se përdu mu kon real, të unë s'kom sheft. Këtë është hoptas, hiqë mos lëdhen, edhe ata tjerë që munuhen me në më përgju, hiqë mos lëdhen, gjithë shka është e hoptas, gjithë shka. A e dinim se? Se kena me dollë para Zotit. S'kom sheft, që e vlohën të unë e kena këtu, i cili është vlohën sejsh dhe me ne, po hiqë mos më ronë sejsh dhe me ne, është njeri kulli Allahot dhe implesht. Kulli në Allahot, njeri në Allahot, trajtu, se ku e din ti? Pëllat njerë që në afru gjennetit, si kalon Zotit me hinë gjennet. Për një gjuna që e kam bo, për një mendje madhësi. Se, Allahu nuk ka pranu. Po pëllat njerë që kam afru gjennemit, mërë vlo. Po për një vepër që e ka bo, kush se ka ditë, po Zotit e laj, e ka që Zotit në gjennet. Na nuk e dina, veç Allahu e dim. Zoti inshallah na pajton, e na udhëzon, e na drejton, e na fal. A na bën halal? E qofshin façë bardh, po emocionova shumë për këtë SMS-i që merr për vllaut un. Jeton Krasniqi o ky, një vllai un, i cili çdo xhumë vjen, e sot nuk ka ka. Sa është u prit lajm të gëzueshëm që Allahu më ia shpëtu ato dy vajza binoke mas 17 vjetë që Zoti e ka gëzu. Ja Rabbi, Allahu e gëzuft e inshallah e rrit Allahu natalitetin e popullit shqiptar, e popullit musliman, e popujve në bot, në rrugën e tij, e në paqen dashamirësi mirësi. Innahu waliyu dhalik wal qadiru alayh. Faleminderit shumë vëmendje, qofshë façë bardh. Lam tanahu sidna ilma. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد برسم برفندو ينتو افريت جثة بورت إن e shoqënisë, në gjitha projektet tona, jemi interesum juve me ju bo hisetarë. A qoftë mi ndihmu vëllezërve tanë që janë, do ma thonë, në raste tepër sociale. A jemi të interesum ju ndihmu me rëmetimin e gjamive, ndërtimin e saj. Na jemi, gjamia jonë, ka
kohi se kë gjemot, kjo gjami, kjo kohistori, o s'ko gjami që s'kena hise na, dine vetën krenor, o gjemot, edhe ju që sini fizikisht këtu, po jeni gjemot dhe gravitonin ka uzën dhe projektet e mija në përmjet këti inqizimi, dine vetën krenor, se keni hise, ju flani, e tjertë lutën për ju. A din qësh lutën ata që ju dojnë? Thojnë, o zatë, nëse na i kena harru, ti mos i harra se ti nuk i harran. Njeri mundët me harru, edhe i harran. A zotës i harran. Kur? Denin kiamet. In wala tahinu, wala tahzanu, wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Mos u shqetësoni dhe mos u dobësoni, jeni më të lartët nëse jeni besimtar. Haxhi Thirrna i kametin ka dale, e zoti kabul gjithë dhe na poftë.